Marrja penge I ndrit Beqirit më 2 tetor nga 4 persona të tjerë ka sjell një varg arrestimesh të pjesëtarëve të grupeve të strukturuara kriminale në Durrës. Ai bashkë me të vëllain e tij Gentianin dyshohet se kanë dhënë informacion policisë për finalizimin e operacionit policor porositësi. Ky operacion ka zbuluar se vëllezërit prej 2 vitesh punonin si vrasës me pagesë mes Durrësit dhe Tiranës. Ata dyshohet se kishin marrë porosi për ekzekutimin e të paktën 4 personave. Porosia e parë ishte marrë në Tiranë. Sipas policisë, Kasandër Noga, I arrestuar tashmë në Belgjik, nën akuzën e vrasjes, kishte kërkuar eliminimin e një personi të identifikuar si Geron Hasanbeliu dhe dy nipërve të tij në zonën e Don Boskos në kryeqytet. Atentati shkoi keq, sepse objektivi u ngatërrua dhe gabimisht u ekzekutua Erion Çela, më datë 4 janar të vitit 2022, pikërisht në zonën e Don Boskos. Vrasja e dytë për të cilën vëllezërit kishin marrë 3500 euro, kishte të bënte me ekzekutimin e Arben Mërkurit në Sukth. Vrasja e tij, sipas policisë, ishte porositur nga Kevin Zeneli, por ende nuk ka asnjë informacion nëse vrasjen e kanë ekzekutuar dy vëllezërit. Policia njoftoi se mes 14 arrestuarve të këtij grupi janë edhe Flamur Bejko, punonjës I policisë së Burgjeve, I cili dyshohet për porosinë e një vrasje të dyfisht me tritol. Në pranga ka përfunduar edhe një ushtarak I cili dyshohet se siguronte armët dhe municionin për grupin e ekzekutorëve. Gjithashtu policia ka shpallur në kërkim si të përfshirë në ngjarje kriminale Kevin Zenelin, apo I njohur ndryshe si Kevin Suçi, Agron Bejdolli, Aleksandër Laho, apo I njohur si Rumi Ishiakut, Dritan Ferra I cili mbante edhe dy emra të tjerë, si dhe Alban Skonjën. Vëllezërit Beqiraj kanë rrëfyer edhe se prej ditësh kanë qenë duke ruajtur dhe kontrolluar lëvizjet e Rumit të Ishiakut për ta eliminuar. Me sa duket, ata janë pikasur nga njerëzit e tij dhe të dielën 4 persona me styra Agron Bejdolli, lidhja me fort e Rumit, u dolën përpara dhe rrëmbyenin dritin. Kjo ngjarje duket se u bë shkak për zbardhjen e disa ngjarjeve të tjera kriminale të ndodhur akoma më parë.